ta bërë. Nuk duan ta bëjnë. Nuk duan ta bëjnë. Pse nuk duan ta bëjnë? Ata përpoqën thjesht që të mbyllin në letër në gërm detyrimin kushtetues që lindi si pasojë e gjykatës kushtetuese, vendimin e gjykatës kushtetuese që detyroi ata që të mundësonin juridikisht të paktën në letër votën e diasporës. Tani çfarë ka ndodhur është që ata e kanë parë që impakti dhe zoti Rama kryesisht ka qenë ai i cili e ka jetuar dhe ka shijuar impaktin le të themi imazhit vet në diasporë etj etj në takimet. Tani thua që Rama nuk do ta bëj këtë se nuk do, ndërkohë që po punon, ka ngritë sekretariati, ka bërë gjitha. Shiko, Rama po punon, Rama ndjeu një shije të votës së diasporës, pra të si do të jetë vota diasporës e pa kondicionuar, sepse të gjithë ata që marrin pjesë në takimet e Ramës janë të gjithë le të themi pjesë e një mekanizmi i cili funksionon, i cili ka në bazë të tij lidhjet partiake apo lidhjet e njerëzve të partisë së Ramës me njerëz në diasporë. Por votë lirë diaspore Rama nuk e do. Pra e kuptoi që nuk ka